Komiteti Shqiptar i Helsinkit kërkon ryktimin e të drejtës së votës dhe mundësisë për të zgjedhur të personave të dënuar apo atyre që preken nga ligji dekriminalizimit. Me një padi të depozituar në gjykatën kushtetuese kërkohet shoqëzimi i tre neneve të ligjit 138 të 2015-s, përkatësisht të pikës 4 të nenit 2, të pikës 8 të nenit 4 dhe të nenit 12. Por çfarë parashikojnë këto nene? Sipas pikës 4 të nenit 2, nuk kanë të drejtën të votojnë dhe të zgjedhin me votim të drejtpërdrejt kandidatët për deputet në kuvend apo në organet e qeverisjes vendore personat që plotësojnë kushtet e parashikuara në shkronjat A dhe B të pikës 1 të këtij neni. Pikat A dhe B kushtozon një sër veprash penale, përfshir korrupsionin, trafikun e drogës, armëve, qenieve njerëzore e tjerë. Një tjetër pikë që kundërshtohet është dhe zgjatja e masës ndaluese për të zgjedhur apo për të zgjedhur, ku sipas pikës 8 nenit 2, ajo zgjat deri në kryerjen e dënimit përkatës. Neni 12, sipas padisë së Komitetit të Helsinkit, kërkohet të shfuqizohet në total. Neni i cili përmban heqjen e së drejtës për të përfshirë në listat zgjedhore të personave të dënuar, si dhe njoftimin e tyre në qeli ku vruajnë dënimin. Ankimi ndaj ligjit të dekriminalizimit në gjykatën kushtetuese bëhet për herë të dytë, pasi pak më parë ky ligj u ankimua edhe nga ish-kryebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi, por padia e tij nuk u shqyrtua, pasi sipas gjykatës ai nuk legjitimohet për të ankimuar ligjin si antikushtetues.